Kueni shok mirë se erdhët në Gamecast TV, unë jam Mehdi, po luajm Payday 2, jena është vazhdimi i asaj që e morëm tash. Merreni këto. Është dita e dytë që ku jon atë qont atë. Erdhën çanta. Lot policë kemi, ta keni me dije. Hajde të zgjojmë me zhujtë i kena këto. Hajde të qanta, hajde qanta të marim. Unë e mura një qant. Mira. Hajde ma shpejt, unë e dhe unë i marë, hajde ma shpejt. Ne që mere, ka një e mure ti nesen. E mora unë një qant. E mora kokainë. Kokta, kokta. Ta duhet me quta shto. A i kini marë jo e? Dhe dhe sa të vjena një me pik. Parani jam re? Ama sërti joni brudo. Sërti joni. Kete më gjion vetë më re? Hade me që unë e povi. Aj, erë, të shumë të shumë të shumë të shumë të shumë. Unë e jam aty super shuki. I'm Tony Montana! Edhe rrash të tofë. Edhe unë e dulla? Ajde birë, në bastejëm. Kujë në qanta, e që përshkojmë kështu dika më shetë të s'pi marim qanta. Qa unë dimër vlo kështu. Merë një qanta, rini, rini ton ofër. Shkemi më qanta të më. Merë një qanta. Ajë. Merë një qanta të qojnë a mi venë më nga qatë, je? A muret ke qanta? Këtë se pe marrë do qanta pe që e gjithë më nga. Që unë të mendu se... Që kam i në gjithë të këtë më dha. Që ka shkoj njerë i vjëdrej. E, 72 metra, apo shkoj ma i kini ma qënë qënë. Edhe birë një s'ka qënë. Që e kohë që qënë. E kohë që qënë, asin që kam e birë di. Fuz, e di, unë e kumë qi qëtje. Ma nga me lanë qëtje. Po i me si më gjithë, bre. Në korda një, në korda një, në malajzhi. Jena të ngajt, unë jëmë super heavy. E pëse pojë përnë. E qita unë e qante, përni. E to të poshtë a nija, hadit që... Edhe dy djema. A, dhe që është kjo? Tu që ma shumë qante, ma shumë pare mërë. Po. Hajde, hajde, ta shumë e gjujme dhe që të qante, shtu. Mere. Mere. Shtu nga që e këmë qikë qante. Merani, merani. Vez game, drop. Wow. Go, 700.000 pluma. A ka më qanta? Në Tania. Në Tania, ke. Ku i kena Tania? Ta repertiratim në qëtu. Ta shvi unë i ndimoj. Mas, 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 mas. Mera në qanta, mera në qanta, tani, që e qanta? Shport, shport, të i po. Kam qantu në? Shefëm. U kry, e kry në qanta. Në keton, ja u lasë të kuku. Qanta e. Ka dhe një qanta të te. U kry për në dhe. Ka dhe një qanta. Lisa e nija, lisa e nija. Shma që të qanta të cilë. Lisa e nija. Pa, dhe një këtu. Te kani, krejt, hadhe. Rika një me... Po që një repair asajna që e këmë qitë unë. Wash! S'munja me bot ushtim marë, se ti e kryesori. E mora. Qita fe? Ku pëdoni me qita? Ata qas qitu? Të kjo anë a drejt... Bird Gamer qita ti knena, ka garaj nga. So vendin ti pelyp me qit më vatë tu. Gjë me mu shpajt, defa dhe pas. Ej! Ania e parë shkoj edhe ka që mollin të pritin i ta për moll tjetër. U mëna me qita të sanin të keq. O, kështu më shumë bërë. Kjo poli. Ta qiti atë. Shkon 700.000 lërë. Kja shme shkume, shkë të marë qanta. Nga kanë qitë pikë të dikë, nga kanë qitë pikë të dikë. Ah, me fërë. Këtë
shifën të isam t'i ku t'i kish. E, dalë nej, kërbet me njerë o për tejo. Ne, ku t'i kash, se shtu, vjallë. Ik bir, pa shpeta. Reci që për të pështaj, që për të pështaj. A të pështu? O, shkod. Ne, sukses të kryu, nje, ku, sa i mërët. Ne, si një të vrada. We'll get our payday yet. Just put some ice in the back of your head in the meantime. Ka sa i mërët. Miro, shumiro. Miro. You are exceptionally gifted. I am not disappointed. Bravo. Shok, ma mermen, jesu ka pëlqy që kjo video, mos harro me bo share, mos harro me bo like, normal, mos harro me bo comment, me bo subscribe edhe shihemi të nashme.